Da, skenet et bjeshme. Skenet et bjeshme janë trishtim, janë sekëldi, janë ullërim e brëndshme e një mungeset madhe për gjeshmërie, qytetarie, vetie dhe e një kafshërie që është një fazë e avancuar e degradimit të një qenie politike, si që është i parti politike, apo si që është një person politik. Dje pam kafshëri në kuptimin e zgjedhjes së mjeteve për të mbrojtur apo mjeteve për të sulmuar, dhe pam një përpjekje për kafshim në kuptimin e drejt për drejt fjales me spalve. Dhe fatmirësisht, u shmangë kafshimi i përgjakshëm. Por pavarësisht se nuk se u shmang kafshimin e përgjakshëm, kafshusit, nxitësit e kafshimit janë aty dhe janë përgjegjës. Përgjegjës nuk marrin përgjegjësi, por vetëm vazhdojnë sulmojnë njëri tjetrin.